Përgatit Elsa, e tash si çdo të premte, e kemi Shqipën në studio që kemi me fol për të rejat e showbizit. Shqipe, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, Miranda. Qysh të ka shku java? Ka qenë javë mirë, po pak më duket më freskë dhe kemi pas, edhe po i vjen era e fundit. Vjesht. Të verës, edhe po i vjen era vjeshtës. Që... A e donë stinën e verës ma shumë Ademirit? Verën. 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 Unë jam ose me verë komplet, kështu më moti me qenë shumë shumë nxehtë, ose dimër, shumë ftoft. Njana, nuk e duket farë mesin që... Shumë me verë i ke pas punë të mirë, se më konë shumë nxehtë, ashtë ta presëm dimërin, a kam më të përshtatë. Po, më pak lexova paka shumë, edhe po duket që nuk është që kemi me pas burë shumë shumë të mirë. Së të mos për ne që e pëlqej me skiu. Po dalim të trejat e fundit. Po a kemi me... kong, fillojmë e shpëtu me të fytë. Po fillojmë me projekte, si gjithmonë. E projekti cili po pritet të vjen shumë shpejt, është ky me Stajnës dhe Loredanës. Një projekti cili vërtet ka qenë shumë surprizë për shumë njerëz në fakt. Këto të fundit po duket që veç kanë përfundu këngën edhe janë në proces të videoklipit e pastaj këto post production edhe deri në datën kur veç lansohet projekti. A ka dalë vetë fotografia apo ka dalë edhe në ai pjesë këngës? Jo, nuk kemi diçka se çfarë zhanri ose qysh kanë me qenë kënga, po kemi vetëm disa foto, disa shkrime të vogla e disa gjana që po na sjellin neve me besu në fakt që ka me qenë një projekt i ri. Besoj që ka me konë një projekt shumë i sukses, shumë se vajzat që ka do që publikojnë, si Loredana, si Tajna janë vajzat që e dojnë publiko jone dhe gjdo kanë nge tyre bëhet hit, kështu që edhe këj bashkëpunim po besoj që ka me qenë një hit i vjeshtës, se i verës tash mos kemi. Pa dyshim janë dy prej artisteve më të pëlqyera, ndoshta do sjellim diçka re, për shkak që e kemi pa Loredanën si rap artiste, Tajnën e dim që zhanri saj është rapi, kështu që ndoshta do sjellim diçka re, ose pak a shumë si ai vibe që ka pas Tajna me Dafina Zeqirina e kënga Bye Bye, ndoshta diçka e tillë. Unë po shpresoj për këtë pjesë, nuk isha pas qef me i pa qikat kështu ma soft, ma diçka ma të butë, qysh ndoshta së fundmi Tajna është paraqit në publik. Edhe të kënga e Tajnës me Dafinën ka qenë një sensacion i asaj kohe. Është hala e dëgjuar njerëz, po ka qenë me të vërtetë po, këngë shumë. Pastaj miqësia u prish dhe shumë pas më bashkëpunime. Shumë persona edhe nuk e dëgjojnë më atë këngë për shkak që unë e dëgjoj shumë. Po, ti ndoshta nuk je me asnjën në pal, jo. Po ka njerëz që po ndahen kështu mes sidomos kur kemi këse dy artist të mdhenj, pastaj ndahet publiku. Dikush vazhdon me një pjesë, dikush me palën tjetër edhe kështu ka ndodhur edhe me këtë projekt. Mirë po e kom pashë në për koncerte akoma e këndojnë, edhe pse nuk flasin. Tajna të pak të në ka këndun su arej kur ka qenë, kështu që... Po, është diçka që e bajnë, jo vetëm këto të dyja, po gati sekret artistët, këndojnë këngë pavarësisht me kanikan, me kajkan, po kemi pa dhe rase kur këndojnë këngë me isha, e kret këto, kështu që është bëjnë atë me i këngë që i këndë në transmitim është e pa mundur... është diçka që pëlqejet, pse jo mës me audhuru publikot, kur shumica shkojnë do shta për me dëgju kangë të mira, e kjo kangë ka qenë njëra prej tyre. Po nëse dalim të lajmet e tjera, ose qka po vjen diçka e re... A kemi akoma projekta? Jo, nuk është projekt. është një farë projektin veti, po bëjë shaka, po flasim për Shtatzanin e Arta Nitaj. Ta është më është ba publike, unë e kam përmend në fakt këtë lajmë muaj më parë, bashkë më vetë se ka qenë, do është ta lajmë që i mbyllë rjetët sociale, ka qenë si ta shë themë, por nuk kemi pas diçka konkret, ose nuk kemi pas fakte pak më pështë gjallat temi, po Arta Nitës, Artës i ka shpëtu kjo foto nga kushërira e saj, kështu që me njëherë është shpërnda në krejtë rjetë, në gatës të gjdo platforme ki këtë fotografi, e kjo povërtetohen edhe krejt të thashe theme që i kemi pas. Arta Nitaj është Shtatzan. I dëshërojmë Shtatzanit më varë? Pritit e ëmbël, kështu po e prisim ndoshta, dhe ndoshta dhe kemi në fakt baby në jetë, këta nuk e dim, po kjo fotografi mundet me qene vjetër, veç është publiku tash. E momentit, po është publiku tani, kështu që është vërtetunja, thashe them që ka qarkullu muaj më parë. Tani po flasim edhe për një tjetër Shtatzani, e kjo mes një qiftit i cili ka hy në Big Brother si qift, por nuk patë një gjatësi shumë të gjatë, ndoshta si banor. Por si qift kanë vazhdu e janë martu e janë feju e gjitha i kanë bëjë jashtë. Po presim fëmi. E tash po presim fëmi. Bëhet fjalë
fjalë për Alisën dhe Urimin, një tjetër që shumë i pëlqyer, që po ashtu po presin një fëmijë bashkë. Këtë e kam bërë nga vetë çifti? Po, këtë e kam bërë të ditur në rrjetin e tyre Instagram, ku këta të dy njihen si blogerë dhe çka do që kanë një jetën e tyre, shpërndajnë në rrjetet sociale dhe me një fotografi shumë të bukur kanë vendosur edhe me shpërnda lajmin e gëzueshëm. E dim që Urimi dhe Alisa po ashtu në fakt kanë një projekt muzikor, i cili po ashtu ka qenë një surprizë për krejt ata që e pëlqejnë çiftin edhe e ndjekin. Kështu që i kemi pa në disa dimenzione shumë të ndryshme dhe interesante, e po i presim këto vlogat e këto fotografit e bukurat Alisës, qysh edhe ajo den me i ba edhe po ashtu e ka punë. Këtë premë të pas kemi lajmet bukura, se të premë të ne kalume kemi pas më shumë zënka, i ke prej policisë, kështu që sot paske, ja pas kemi njësë mirë. Po e filloj mirë, e ta shumë. A ka, prapa? Po të mund fond dalin disa lajme që duemi me i përmend, se për këtë edhe po vim, dhe janë diçka që ata vetë po na sjellin. Nuk mundemi me ju ik, po shumë lajmeve. Tani po flasim për një rast interesant që një influencere ose blogere e jashtit, e huaja, ka bërë në rrjetin e saj TikTok dhe Instagram, nëse nuk jam gabim, ku ndiqet prej shumë njerëzve. Ajo ka tregu një incident me një dizenator nga Kosova, bëhet fjallë për Valdrin Saiti, i cili është një nga emrat më të përmendur të modës, jo vetëm në Kosovë e Shqipëri, po edhe tashmë ndërkombëtarisht. Ai është kthy në njëri nga emrat më të famshëm, gati të themi shqiptar, sa i përket modës edhe fustaneve të tij, për cilën edhe njihet Valdrini. Shumë prej veshjeve, fustaneve janë vesh prej ftyrave më të mëdha ose ftyrave më eminente në botë që kanë pëlqyer punën e tij dhe nuk kanë hezituar madje edhe ta bëjnë tag në fotografi. Po kjo blogere e cila ka porositur dy fustane për dasmën e saj, një nga ditët më të rëndësishme që një vajzë ka. Pastaj, nuk i kanë shku fustanet? Verzionit të saj, po, nuk kanë arrit fustanet dhe është dasht me banë plane të ndryshme brenda pak ditëve, për shkak që si pasaj ka qenë fajit tek Valdrini dhe fustanet kanë pas me ardhë javë më parë. Kështu që këtë vit kom pas shumë mesazhe tilla që ka pas vajza që ju në anku, nuk e dinë nëse Valdrini e ka dhënë edhe një verdikt ti sa janë të vërteta, mirë po ka pas ankesa tilla, sidomos në TikTok kam pas shumë që nuk ju ka shku fustani ose nuk ju ka shku fustani qysh ato e kanë porositë dhe e kanë dosht. Nuk kom hi me hulumtu sa është e vërtet kështu si lajmë, po e di që ka pas shumë raste tilla. Po, këto gjithmonë po ndodhin nga vajzat të cilat janë të huaja dhe nuk kanë ide se çka ose prej nga vjen Valdrini. Thjesht e pëlqejnë punën e tij dhe i porosisin, një qysh edhe na bëjmë me shumë themi butike lokale të ndryshme të cilët ofrojnë veshje ose çka do. Porosit tashmë është bërë normale kjo porosit online. Edhe kështu po bajnë edhe shumë vajzat, cilat shpesh herë që shëta dhe te për dalin të pak naqura, ose me fustanin, ose me materialin, ose me modelin, ose edhe me matjet. Matjet i dërgojnë online, i dërgojnë me metër, i cili është i njejtë si këto si atje, edhe dalin të pak naqura me rezultatet edhe fustanet. Është në fakt për më tartë keq, kur po i shojmë këto video dhe e bojnë tag në gjdo vend, dhe ma dje e bojnë tag edhe Kosovën, Shqiprin, e gjitha këto, për me ju tregu njerëzve që hej, mos përësit një këto. Në të shtaj u besimit e këplot njerëz tjerë që punojnë në Kosovë dhe që punojnë aty në shumë e mirë, kështu që është në të keqën e se cilit biznis që ka Biznisët mundet me i prek, po edhe verzionin tjetër e kemi ku ka shumë njerëz që vinë enkas, marrin fluturime, marrin rrugë shumë gjatë për me ardhë me taku Valdrinin, edhe me pa fustanin nga afër, edhe me i ba këto provat, pastaj edhe me marrë porosi ose fustanin nga Valdrini. Kështu që i kemi pa të dyja, kemi pa shumë klient të kënaqur, e dim që puna ati nuk ishtë ardhë Valdrini ku është këto, mos ta kishtë pas punën e mirë, po ka ndodhë dhe raste ku kemi pas për të shumë ankesa. Kështu që dhe është dhe mos këtë vit ka pas shumë ankesa, më të vërtet. Po Valdrini nuk më po, s'kam po në i reagim prej ti në ndonjërin prej rast, se di nuk e ka konfirmu nëse janë të vërteta ose jo. Unë dim një prej reagimeve të ti, ku një klient e ka
bo një video të materialit dhe pastaj ai ka bo një video tjetër tu e tregu materialin si që ka qenë realisht dhe duke akuzu vajzën që ky material nuk është ngaj, fustani nuk është ngaj, edhe gjithë qka kjo far lufta mes tyre për mes internetit. Nuk di reagim tjetër edhe nuk kam pa reagim për këtë rast. Po ky rast është bo shumë temi viral edhe është shpërndashëm edhe është pëlqyshëm. Mandej, ka pas edhe komente që dikush ka mbrojt Valdrinin, dikush ka tregu eksperiencat të tjera me Valdrinin. Eksperiencat të tjela besoj që kanë besoj. Unë për shambull për veti, së që guzoj shumë e porosit online. Kom pas eksperiencat dhe të këshia, jo të Valdrini, po kështu po mendoj në general, kështu në ashta dhe është ma mirë me shku fizikisht, qoftë fustan, qoftë qka do që dëshiron me e ble, është ma mirë me qenë fizikisht aty edhe me e provu. Po vajza në fjallë ndodhet në Amerikë, shtu që po besoj që nuk ka pas ndoshta edhe ko, për shkak që dasme në ka pas shumë ofër, edhe thjesht i ka besu, ka që ndoshta mund të teme. Ndërsa një tjetër vajzë e cila ndoshta nuk ka qenë e pa knaqër, po të temi ka qenë shumë e knaqër, është edhe Tracy, e cila së fund me është bërë pjesë e një reviste shumë të njohër, është Vogue, është njëra nga revistat më të dashura dhe më të lexuara nga komplet globit. Edhe është një arritje shumë e madhe e fytyra jote me qenë pjesë e kësaj reviste, kështu që është një privilegj shumë i madhë për se cilën do vajzë që ka mundësin edhe ka fatin për me qenë pjesë e revistës. Ndo shta ju në kopertim, po edhe nëse është në faqet e dyta, treta ose njëzeta, është gjithësësin një sukses shumë i madhë. Kjo ka qenë në Vogue të Turkisë, përshkak që Vogue ka këto magazinat në revistat në shumë shtetet të ndryshme, edhe pa dyshim ka qenë një sukses edhe një moment shumë i lumtur për të, po pa dyshim edhe për nejtë, se të po promovojme këto temi si shtetë për mes Tresit ose të se cilës vajzë. Cilit profesion të ndryshëm është krenari për Shqiprinë, Kosovën. E din fakt që shumë pak shqiptare kam pas mundësin me qenë pjesë e revistës. Ata, dhe shta me thonë, është një revistë që shumica e ftyrave janë modele ndërkomtare, që na e na rritu i pajecjet e tyre dhe i dashurojme një farforme gjithë punën që ato e bojnë, kështu që edhe për Stresin. Stresin. Besoj që është shumë arritje e madhe dhe shumë e lumë tërbi sikuri, po e feston të është arritje në saj. Pa, dyshim është njëra nga modelet më të mira që kemi dhe kjo ndoshta ky hap i saj ka qenë shumë i merituar edhe thjesht i urojmë sukseset më të tjeshme. Në vazhdem. Në vazhdem. Më tregu që si jam shumë e mirë me ftyra publike, kështu që unë e po knashna shumë kur po vjen ti në studio se po mësoj shumë treja për se cilin personaj që po e kemi. Tash jam shumë kurioze me ditë për këtë lajma ke dëgju, bet fjallë për Luana Vjollcën, e cila së fundmi është ndarë nga këtë djallë që po e shojmë këtu, është krenar... Me të ndrejten që ta e kom dëgju dhe kom po një video që thojke që krenari po poston video pas ndarjes edhe po e konfirman se realisht mu më duke që se kanë konfirmu asë njerë që kanë qenë bashkë. Apo e kanë konfirmu? Nuk e kanë konfirmu që janë bashkë. E video thojke që... Po, ma dje nuk e kemi parë bashkë asë njëherë, përveç një klipi shumë të shkurt në dasmën e Marinës dhe Getit, ku janë parë asësht, ajo ka qenë diçka një sekundë që ose më pak temi kështo, edhe asë njëherë nuk e kemi pa së bashku. Dyshohet që kjo lidhje ka zgjatë më shumë se 9 vite, kështu që qifti ka qenë bashkë më shumë se 9 vite, nuk kanë qenë të fejuar ose martuar, kështu edhe ka deklaruar Luana gjithmonë kër është pyca është e fejuar ose martuar, gjithmonë ka tregu që nuk është, po kjo ndarje ka ardhë, ndoshta temi, e kemi zbulu, ne temi kështu, për mes shumë gjërave të vogla që kemi vrejt edhe të profili Luanës, po edhe të këngë të saja më të reja, të cilat shumica për tyre paka shumë njapin detaje për një lidhjet cila ka mbaru e gjithë qka tjetër. Kemi pa që edhe krenari tash më ka faqen e ti në Instagram publik, ku shumë njerëz munden me hy në highlights, janë ato storjet e vogla që mund të ruen profil, edhe të shikojnë në shumë prej storjeve dëgjohet zëri Luanës,
Edhe ka shumë fakte që Çipti ka qenë bashk gjatë viteve të kaluara. Kështu që... Në siguri tash nuk e ndjekin njëri tjetrin në rrjetet sociale. Absolut, jo. Nuk e ndjekin. Kjo është hapi i parë që e bëjnë çiftet, po ndoqët sidomos çiftet publike. Kur ndohen edhe gjithë mediat e kuptojnë që ju ndo përmes këtij veprimi që e bëjnë. Po në fakt e kanë vrejt shumë persona që krenari ka shtu listën e tij të njerëzve që ndjek, ku ka shtu shumë vajza, pastaj ka bërë gjitha këto ndryshimet. Pasi njerëzit kanë hyrë dhe i kanë marrë gjitha videot ku dëgjohet zëri Luanës, ai ka larguar ato nga profili dhe tashmë po e mban më të pastër temi kështu sa i përket kaluarës. Është vonë tash publiku i ka videot, kështu që. Po, a kjo ka qenë punë e minutave po ashtu, edhe shumë shpejt ka ardhur krejt kjo. E kemi edhe një foto tjetër të Luanës, e cila po duket që është një eksidisi për krenaren. Asnjëherë s'u keron mend. Ka qenë mbi shkrimi që ka pas në këtë fotografi që Luana ka postu, e kemi pas shumë aktive në rrjetet sociale, ka qenë në shumë pushime, po ashtu edhe ka qenë aktive me projekte, ka sjell dy projekte për pak ditë, qysh edhe tash, e kjo fjali është në njërën nga këngët pjesë të tekstit. Është një pjesë e tekstit. Kështu që mundet me qenë pjesë e tekstit, mundet me qenë dedikim për krenarin, nuk e di. Kryat bashkë. Me siguri është dedikim edhe në kongë, edhe në fotografi, kështu që si pas nga dëgju kongë të Luanës, po e di që pas ka sjell projekte të reja, po ka me i dëgju sa të përfundon intervista sot. Toj, po tash dalim tek një tjetër artiste, e kjo është Dua Lipa, e cila po duke që po sjell një biznes të ri. Edhe po hynë në industri temi kështo të akulloreve. Kështo përshkruaj në pak të revistat në Amerikë, ku shumë prej tyre kanë të regu që si pas burimeve të sigurta, nga vetë ekipa e Duas kanë bërë të ditur që ajo po sjell një biznes të ri, ku të të ketë akullore, e kështu edhe ndoshta ajo paka shumë e ka bërë të ditur përmes kësaj fotografie. Nuk ka dhënë detaje më të holësishme, po këtë fotografie kemi edhe gjitha lajme të tepi kështu nga revista të ndryshme. A dihet vendi ku ka me ha biznisin apo nuk këto e në akoma gjitha sekrete dhe nuk dihet akoma? Jo, nuk kemi kësi loj detajesh, po nuk besoj që do tjetë këto në Kosovë. Jo, jo, definitivisht, po mendova mos në Londër ku edhe dua... është rritë atje? Ka shumë gjasë, përshka këtë gati se gjitha bizniset e saja i ka fillu në Londër, e pastaj nëse kanë qenë të sukseshme, i ka shpërnda dhe në përvendet të ndryshme, mëse kontinentet të ndryshme, ndërsa besoj që bazën të e ketë në Londër si biznes. Nështë në nëndër ku vjen edhe në Kosovë, pas do viteve. Po thu të nga siel akullore në Kosovë. E ka siel festivalin matë madhë, e shumë artistat huj që ndoshtë adhe se kanë ditë ku është Kosova, falë dua se din, kështu që pse jo dhe një biznes të tilë me pasët në Kosovë. Shpresojmë. Ta shdalim të kë lajmi temi kështu i cili ndoshtë ta ka qenë pjesë e gati se cilit person kush e ka hap telefonin, ka pas mundësi pak me ledzu ose me dëgju për këtë lajmë. Edhe reagimet shumë ta ka pas. Edhe reagimet të shumë ta, të do dalim pak më vonë, po për publikun me qenë më qartë, gjatë një emisioni, aktori njohur Osman Azemi ka bërë një deklaratë shumë të fortë, ku ka të regu, themi kështo, mes dalimin mes shqiptarve të Kosovës dhe shqiptarve të Shqipëris, e kështu edhe në një formë ka bërë një farë luget, temi kështu edhe njerëzit i ka bërë me undo për krejt ata që nuk e dina, i ka folë se qysh shqiptarët e Shqipërisë si angjeloz për krejt yjet e Kosovës. Edhe kështu ka qenë një farë loj diskutimi, një farë loj debati për mes një paneli që ka qenë në një emision. Kjo deklarate ti, po duke që ndoshta dhe kanë zitë shumë njerëz me shkru, shumë ka pas që më pak ka qenë në anën e ti, kjo është për me u qudit, po shumë persona kanë bërë dedikime speciale, si të mos ftyra publike, në kundërshtim me krejt deklaratën që a i ka bërë. Pra ndaj kemi pas edhe një reagim të ti para 15 orëve nëse mund të tjemë me e sakt, po kemi pas edhe shumë ftyra publike ku kanë bërë video të dedikuara për këtë, ka pas shumë që kanë reagu për mes fotografive ose screenshotave, ku kanë marë nga intervista dhe tjeshtë kanë shkru, po disa prej atyre ftyrave publike që kanë reagu për këtë lajmë, janë Jul Deda që po e shojmë tashtë, është stresi, është noizi, shumë të tjerë. Në poshtë dhe një reagim edhe të Berat Buzhalës që e patë kundër. Po, ftyrat
mediatike pa dyshim që kanë reagu. Ka pas shumë persona cilë i përkasin medjave të ndryshme dhe atyre në Shqipëri dhe këtyre në Kosovë që kanë reagu. Ma dje pash edhe nga atyre të Klan Kosovës ku edhe ka qenë intervista. Kështu që është më normale nga këto, po kjo video e Jul Dedës, të cilën kisha pas qef me dëgju me za, tregon paka shumë, përshkak që kushdo që nuk e den, Juli ka pas paka shumë të njëjtat fjalë, ndoshta temi, ose jo bashkë direkt të njëjtat, në Big Brother, sa ka qenë aty, gjithmonë ka folë për shqiptarët e Kosovës, që janë shumë ndryshe, shumë ndoshta më mbrapa se sa shqiptarët e Shqipërisë. Kështu që nuk e di pse ka ardhur ky reagim nga vetë ai, po për vetë ka bërë këtë gjë. Po duket që e ka prek edhe ndoshta i shkon mirë me ndjek Miranda. E dëgjoj. Duhet ta shikosh pak me bon. E dëgjova me vëmendje deklaratën e kolegut tim nga Kosova Osman Azemit dhe me të thënë drejtën nuk më erdhi shumë mirë. E para se kam koleg, e dyta është artist, e treta është njëri publik, dhe ajo që është më rëndësishme është shqiptar gjithashtu. Pra, nuk mund të flasë një shqiptar në atë lloj forme për shqiptarin. Vurare në mes rreshtash tek ai një lloj mlefi, një lloj pavarësisht se ai nuk e tregon me fytyrë, pra përpiqet ta mbuloj, por vura re një lloj mlefi, një lloj dashakësie në ato që tha. I dashur Azem, e para, shqiptarët dhe Shqipëria nuk e ka zili Kosovën. Shqipëria e do Kosovën. E dyta, shqiptarët nuk kanë asnjë kompleks ndaj shqiptarëve të Kosovës. Përkundrazi, ne bashkëpunojmë prej vitesh tashmë në art, në muzikë, në sport. Dhe na gëzon fakti që një shqiptar joni, qoftë ky i Shqipërisë apo i Kosovës, bën hapa përpara diku në Europë apo në botë. E dëgjuam reagimin, jo të gjithë, sepse pas ka qenë një reagim goxha i gjatë, mirë po e dëgjuam një pjesë, e për gjithë ata që janë të interesuar me e dëgju komplet, mundën me hi në Instagram apo në TikTok. Në TikTok kjo video është. Ka pas edhe reagimet tjera. Po, e kemi edhe video në Noize, po ashtu ka pas një reagim. Po si ka dalë nga burgu. Asi ka dalë nga burgu. Ndroje mali në haga, mere pak më të butë. Po nuk e ka zili vlau, vlau në mërë haga. O, Osman, ndroje mali, ndroje dhe emri. O, Osman. A, këtani gjatë. Reagimi i Noizit pas ka qenë më shumë reagim ironik. Shumë e vërtet, është diçka natyre e tina, kështu që... Darisht Noizit prej filimeve të ti e donë shumë Kosovën, edhe gjithmonë e përmend që koncertet në Kosovë kanë bërë me qenë Noizit që e dojnë gjithë dhe e njojnë gjithë. Ka një lidhje kështu shumë të afërt me gjithë publikun këtu të ne, edhe po besoj që një reagim i ti ka qenë shumë i duhur në qëfar dhe forme që aje ka bërë. Po, edhe këto kanë qenë disa prej reagimeve, ka dhe të shumët, po për shkak të kohës, i mërëndi prej reagimeve cilat kanë qenë nga fëtyra publike që vinë prej Shqipëri, se ata kanë pas reagimet më të mdoja. Kështu që këto janë lojme të saj përket që u bizit për këtë javë, Miranda. Faleminderit shumë Shqipe, sot patëm lojme të bukur ambit gjitha, kështu që ishte një premte e bukur. Faleminderit shumë, mersi. Miqtë dashur, kaq patëm për emisionin e sotëm, për fund po du me i falendru sponsorët e emisionit që janë Bermax, Telkos dhe Pastel.